Pap, ju më ngojnë palaçinkat e Alisës dhe Urimit. Sham. I kom përmend, olloj, me njerët nesrit. Ata ka një mesazh për juve. Ta ndjeki materialin. Hej, Syna! Spudina, s'ka me thonë, po njëm pak kec si sena sot me juve atë, se për një me e kena kriju një lidhje shumë të fort me juve, me çdo kënd për juve. Yes, edhe pse i kena morë vesh do sene, po, vazhdojmë. Du mi uru gjithat mirat. Une vetë sa dola edhe po mungoni, do me thonë shion në gjithdo moment atë mbrenda. Mos ofendoni edhe... yes, kërkoni falje ku duhet. Falenderojmë stresin shumë, yes. Se prej fillimi na ka anet gjithmonë ofër, na ka jep këshilla, është një njeri shumë i mirë, edhe i urojmë shumë sukses e krejtve. Po, edhe më du këto më nëzet këne jashtë, sa të mrena shumë ptopt. Edhe ju përshëndesëm të gjithve, ju duam shumë. Edhe për ata që në kanë zhgënyu, ato pak o shumë edhe vetë edhe ne. Edhe kena kry edhe mrena, dhe më thonë, s'kena nevoj me përmen. Dhe që ju urojmë shumë sukses edhe i shola keni fatë krejtë.